parët vinë nga Shqipëria me programin, me Valle Burrash, Kadri Likërama, Fadil Sadriu, këngë rapsodike, këndon mjeshtri i rapsodis, Rushdi Dervishi, kolash valës të fshatrave të zonës së Klojkës dhe Krabës, nga Tirana ekzekuton grupi vajzave, Esmeralda Qose, Gesarda Selba, Lulzime Likrama dhe Vanesa Almali. Me Lodër, Ramazan Cani, me Cigone, Musa Kabaili. Një duart rokitje, vinës kjen, visarët e Krabës. Nuk e tunden i pun, u latin lot i pun e një.
Yeah.